Hetimet për ngarkesën e mbetjeve toksike të nisura nga Shqipëria drejt Tajlandës pritet të shtrihen edhe në Kosovë, pasi një pjesë e tyre dyshohet se vijnë nga miniera e Treçes. Kompania eksportuese refuzon të japë sqarime. Policia Rion Goxhara e para kolegëve ka thënë se e kishte takuar rastësisht në rrugë 45 vjeçarin dhe nuk pati qëllim ta vriste. Gjatë dëshmisë theksoi se ndihej i provokuar prej tij, madje kishte kërcënuar se do e hiqte nga puna. Gazeta e njohur britanike The Times e ka rënditur vendin tonë mes 24 destinacioneve më të mira në Evropë për pushime edhe në vjesht. Në shkrim sugjerohet të vizitohet Riviera e Jugut, Gjirokastra dhe Parku i Butrintit. Sistem i ri për hyrje në zonën Schengen, shqiptarët dhe qytetarët nga vendet juantare të Bashkimit Evropian duhet të pajisen me një leje të posaçme. Ata duhet të paguajnë një tarif prej 7 eurosh një herë në 3 vjet. Dhjetra dorëshkrime të kolosit të letrave shqipe Ismail Kadare do të ruhen në arkivin e shtetit. Vajza e shkrimtarit tha se pavarësisht kërkesave nga disa vende të huaja, dëshira e Kadares ishte që ato të qëndronin në Shqipëri. Donald Trump ka vijuar takimet elektorale, por tashmë ai rrethohet nga xhami antiplumb. Nga Karolina e Veriut, ai u përgjigj akuzave që i adresoheshin nga konventa demokratëve, duke i cilësuar ato si sulme personale.